Misioni FMN-s u largua nga Shqipëria pa rënë dakord me qeverinë shqiptare për ndërhyrjet që do t'i bëhen buxhetit. I pyetur nga gazetarët, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko ka deklaruar se institucioni që drejton ka përmbushur të gjitha rekomandimet e Fondit Monetar, ndërsa bisedimet me qeverinë vijojnë. Qeveria në raport me misionin është duke ajustuar raportet e të ardhura dhe shpenzimeve. Kjo mund vi edhe nga një planifikim i shtuar, mund vi edhe nga një planifikim i tepër të bërë në raport me të ardhura në fillimin e vitit. Nuk është se ka si problematik konkrete, gjithçka është në periudhë studimi dhe do të mbyllet në mision e radhës që do të vinë Shqipëri. Për para gazetarve, guvernatori Seiko ka dhënë edhe njëherë garancit për mos prekje në sistemit bankar shqiptar nga kriza greke. Këto banka janë me vetë financim, janë me depozitat depozituese shqiptar dhe kredit dhe aktivitetin ekonomik janë dhënë teritorin e Republikës Shqipërisë. Pra nuk kanë pasur, nuk kanë nevojë që të furnizohen me fonde nga mëma, pasi janë të pavarur në aktivitetin ekonomik. Kreu i Bankës së Shqipërisë ka deklaruar se shpenzimet nga buxheti janë përshpejtuar, ndërkohë që konsumi dhe investimet private mbeten të dobta. Shpenzimet publike shënuan një rritje të lehtë vjetore. Familjet dhe biznesi shfaqin një kërkesë të ulët për financimin e konsumit dhe të investimeve me kredi bankare. Banka e Shqipërisë